الدين رأس المال فاستمسك به فضياعه من أعظم الخسران. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Një prej formave më të mira, më madhështore të bamirësisë ndaj prindërve është kur ti lutesh për ta, kur ti kërkon falje për ta, kur ti kërkon prej Allahu subhanahu wa taala që ti mëshiroj ata dy. Kështu ishte gjendja dhe profetëve të Allahut alayhimus salam. Allahu na tregon për Nuhun alayhis salam se si e luste Allahun dhe thoshte: Rabbighfirli wa liwalidayya. O Zoti im, më fal mua e po ashtu fali edhe prindrit e mi. Waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Dhe kushdo që hyn i sigurt në shtëpinë time e po ashtu fali edhe besimtarët dhe besimtarët. Wala tazidil zalimina illa tabara. Ndërkohë që zullumçarëve mos ju shto gjë tjetër veç se shkatrimit. Po e vrim se si Nuhu alayhis salam i veçoi në lutjen e tij drejtuar Allahu subhanahu wa taala dy prindrit, për shkak të drejtës së tyre të madhe, për shkak se bamirësia ndaj tyre duhet të jetë prioritare. Pse? Sepse pas Allahu subhanahu wa taala ata janë shkak që ti ekziston në jetën e kësaj bote. Nëna jote të ka bartur në barkun e saj me mund të madh, pastaj me vështirësi e mund të madh të ka lindur, pastaj me vështirësi të mëdha është përballë në kujdesin ndaj teje, pastërtinë për ty. E po ashtu edhe babai është lodhur dhe është raskapitur për të sjellur furnizim në shtëpi. Andaj e drejta atyre është madhështore dhe njeriu realisht nuk mund t'ia kthejë të drejtat atyre ashtu siç e meritojnë. Andaj lutë Allahun subhanahu wa taala për ta, kërko prej Allahut që t'i falet, t'i mëshirojë. Pastaj Allahu tregon se si Nuhu alayhis salam u lut edhe për besimtarët dhe besimtarët, walil mu'minina wal mu'minat. Po ashtu Allah fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Dhe ka ardhur në një hadith se kur besimtari kërkon falje për besimtarët dhe besimtarët, Allahu subhanahu wa taala për secilin prej tyre i shkruan nga një sevap. Pra Allahu subhanahu wa taala na urdhron në Kur'an që të lutemi për prindërit tanë. Dhe në një ajet tjetër thotë: "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira." Dhe thuaj: O Zoti im, mëshiroj ata dy, ashtu siç u kujdesen ata për mua kur unë isha i vogël. Po dyshim që drejtat ndaj prindërve janë të shumta, janë të lloj-llojshme. Megjithatë një prej drejtave ndaj tyre më madhështore është që të lutesh për ta, të kërkosh falje për ta. Pra siç po na tregon Allahu se kjo është vepër e njerëzve të mirë, njerëzve të mençur, njerëzve që i ka dalluar dhe i ka zgjedhur Allahu subhanahu wa taala. Si ka mundësinë që njeriu ta harroj rolin e prindërve të vet në jetën e kësaj bote? Pra këtë e bën vetëm ai njeri i cili nuk e ka frikë Allahun subhanahu wa taala, në veçanti kur ata nuk janë më gjallë në jetën e kësaj bote. Mos i harron lutjet e tua. Lutu për ta, nëse t'jepet mundësia, jep sadak për ta. Vizitoj tek varri, lutu për ta. Gjitha këto janë gjëra të mira, gjëra për cilat na nxit feja jon. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Abu Huraira radhiyallahu an: "Idha mata al-insanu inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalath." Kur të vdes njeriu, i ndërpriten veprat veçse nga 3. Sadaqatin jariyah, lëmosha rrjedhse, au ilmin yuntafa'u bihi, ose nëse prapa ti ka lënë ndonjë dije nga cila njerëzit përfitojnë, au waladin salihin yad'u lahu, apo ka lënë prapa një fëmijë të mirë devotshëm i cili lutet për të. Dietarët kanë përmendur se kuptimi i hadithit është që kur njeriu vdes, i ndërpriten punë, pra mbyllet regjistri veprave, nuk i vinë me sevape, nuk i shkruhen me sevape, me përjashtim të këtyre 3 gjërave nga që ai ishte sebeb për to, pra për fëmin, sepse fëmia, siç tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është min kasbil walid, pra është se rezultat i punës së prindrit. E po ashtu dija cilën ai e ka lënë prapa vetes, pra kur ka qenë gjallë i ka mësuar njerëzit, dija dobishme, ka shkruar libra, për cilave përfitojnë njerëzit. E po ashtu edhe as-sadaqatul jariyah, lëmosha e cila rrjedh, pra nuk ndalet, siç është vakfi e gjëra tjera të kësaj natyre. Andaj, në lutjet tua, mos i harro prindrit e tu dhe njëhiset e lutjeve ndaje pa tjetër për prindrit e tu. E në veçanti gjatë kohëve kur pranohet lutja prej Allahu subhanahu wa taala, siç është pjesa e 3 e natës, kur jenë sejdë, po ashtu çasti i xumas kur pranohen lutjet, kur jenë udhtim, kur bjen shi, gjatë sezonave të vlefshme siç është Ramazani. Lutu për prindrit
kërko falje për ta dhe tregohu i sinqert e i vërtet në tërë këtë, lutë Allahun t'i fal ata, lutë Allahun që t'u ngrit gradat në xhenet. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.